gjithë banorët kanë hyrë nëpër borxhe, kanë hyrë nëpër kredi, çado qofshin, dhe me një moment Zoti Rahu është vendosur që kjo të anulohet. Ndodh këtu një problem tjetër, mos pas gojdhënave që çarkullojnë në Prishtinë, as pas fjalës që thuhet thotë që këtu po planifikohet që koeficienti i rritet disa ndërtuese, të cilët me një moment i kanë ndihmuar Zotit të Rahu në fushatën e fundit. Pra, ne jemi dëshmitar. A ka diçka konkrete apo vetëm kështu? Gojdhëna, tha mirë njëri gojdhëna. Po, jemi dëshmitar që Zoti të Rahu i kanë ndihmuar ndërtuesit të vitej zgjedhjet në Prishtinë. Dhe të gjithë e kanë pas një interes. Dhe mund të flasim kështu edhe me emra se kush kanë qenë ata, por dhe çka do të më kuptonte nëse kanë bëuar? Dhe sipas asaj që po pritet të ndodhë që pikërisht disa prej këtyre ndërtuesve do të kenë koeficientin më të lartë të ndërtimit në parcelat që ata i posedojnë ose që mund të bëjnë. Po ndërhyj, po them si për kredit do të më qenë një jetë, unë e përmenda edhe dosjen çova, po përmendi edhe këtu. Po kredit ta zëm 1.0, as 2.3. Sigurisht për sipërfaqet që ata posedojnë, ajo varet me katalogjimin që bëjnë ndërtuesit. Sipas tendencës fillet që do të jetë domo një parcel do ta ketë koeficientin. Ndryshe një parcel ofër mund ta ketë shumë ndryshe. Ne e shohim që sot edhe me ndalen e kontrata për ndërtimet në Prishtinë. Tendenca siç duket është bashkë. Ne kishte bërë edhe vetvendosja fillim, me kishte ndalë kontratat. Na po jemi dy, jemi duke biseduar për një aspekt 3-4 muaj, që ne po menaxhojmë qytetin, kurse zotën e imi u tha se ju 2 vite është ndalë në atë kohë ndërtimi. Po, dakord. Edhe na nuk jemi ty dakord. Unë pra mos është gojdhën se edhe këtu. Jo, veç unë tash unë besoj më shumë standardizuar të gjitha projektet. Veç unë besoj më shumë tash, më falni kështu për subjektivitetin, po unë besoj më shumë Liburna Liu, Xhelal Sfeçles e drejtorishës, po. Mirë, po se sa që mund t'i besoj më shumë se sa zotrit azon këtu Florian Dushë. Po, çka im duke thonë është që nëse ndalin gjitha këto, edhe vazhdojnë që, no, siç mirët leja është, parësi që i kryin gjitha gjitha kapacitetet e Xhelal Sfeçles, si ka qenë si u bëi. Mos e ka ndonjë detyrim pa leje. Apo flas në përkohën kur kanë atëherë, jo, po flas atëherë, meqenëse tash mos keni informata tash i ju japin. Jo, meqenëse fat ju atëherë që keni ndalë 2 vite, po flas për atë kohë. Po nëse po flasim këto është që ne problemi që është ti merr gjitha lejen në drejtorinë e urbanizmit, mirë, po në fund duhesh të shkosh tek drejtoria e pronës, edhe aty ta marrësh pëlqim përfundimtar, edhe pastaj të fillosh ndërtimin. Dhe këto më duket që Zoti të Rahu mbasi do të filloj të akthej borxhin të gjithë ndërtuesve, të gjithë mafisë ndërtimi që i kanë ndihmuar të fitojë zgjedhjet në Prishtinë. Mafia pra, ndërtimit i kanë ndihmuar. Sipas ju, po, absolutisht. Na kem biseda ka qenë pak më reale, tash mos kalojnë anë gëdhënat, po flasim për fakte dhe për ato që ka të ndodhë momentalisht. Nuk ka lidhja jo me kur gjëjtë,